Ja dat daar een keertje. Dat op een discaatje, je hoeft je in de kleur toe. Moest je schrijven, dumb sacrifice. Kenny moet zien, punoni, het prodoni, het bani njerëzit në punë, dhe ta bëjmë Shqipërinë vend më atraktiv për investimet e tjera. Jo të largojmë këto investime që na kanë ardhur. Të shpresojmë. Ne do largojmë të keqen, ne t'ju largojmë ju. Ju jeni e mirë aty vendi. As të shpresojmë ne. Ju jeni shembull. Ju faleminderit. Ju jeni shembull që qeveria ashtu do ta inkurajojë. Që të tregojë edhe për emigrantët e tjerë që duan të investojnë. Të ardhmen e tyre, ëndrrat e tyre, kapitalin e tyre që Shqipëri mund t'ia dalin. Jo që Shqipëri nuk i dilet. Se për ndryshe vendi s'ka të ardhmen. Nuk mund vazhdohet kështu. E vërtet. Janë 7 vite që vazhdohet këtë mënyrë. Tani ka ardhur momenti të themi boll. Do të hapim një rrugë të re, fillojmë ndryshimin. Shpresojmë. Është në dorën tonë. Shumica absolute shqiptarëve duan këtë ndryshim, është në dorën tonë ta bëjmë të mundur. Kjo është detyra e shtetit. Këtë po bën Kosova, Maqedonia, që mos t'i hiqni njerëzit nga puna. Ju ka dhënë sipërmarrësve mjaftueshëm para për të mbajtur në punë punonjësit edhe kur nuk kanë punë, sepse kriza pandemia e shkaktoi këtë. Po, normale. Në mënyrë që kur të rikthehet gjendja më normale, këta njerëz të rikthehen në punë dhe sipërmarrjet vazhdojnë normalisht. Pra ka një paketë ekonomike që sot e ka Kosova, e ka Maqedonia, për sipërmarrës si puna jote, të cilëve ju thotë, mos hiqni njerin nga puna, do t'i japim ndihmë që ti mbash punë, se ti s'mund t'i paguash nga xhepi yt. Normalisht. Dhe këtë kemi kërkuar dhe ne. Ky është plani ynë. Ti japim çdo sipërmarrësi 200 mijë lekë të vjetra për çdo punonjës që rikthehen punë. Për shembull, nëse ti ke pasur 40 dhe ke hequr gjysmën apo më shumë, të marrësh 200 mijë lekë të vjetra për çdo nga ata që do rikthesh në punë për 6 muaj. Pra, kjo është ndihma e parë. Ndihma e dytë që mund t'ju japim është akses në kredi me garanci nga shteti. Me interes jo më të lartë se 2% kur bie fjala për shpenzime operative apo për investime kapitale. Nëse ju duhet për të marrë borxh për të paguar rrogat e punonjësve, 0%.